Për shëndetje të gjithëve, tre këtë shëndetshme do përgatisim ditën e sotme. Është bollgur me speca, domate dhe mishpule. Është një drek që përgatitet shpejt dhe shumë e shijshme. Pa umbur kohë filloj me njërë nga puna. Si gjithmonë, do ta filloj me një qep mesatare. E kam grirë qepën në grirës, e vendosim në tenxhere, duke i shtuar 50 ml vaj dhe direkt në zjarr për t'i bërë një kaurdisje të plotë. Këtu kam 6-7 speca, si e shikoni janë me ngjyra të ndryshme. Ikrim specat në kubik të vegjël, në këtë mënyrë. Vazhdojmë të ikrim të gjitha specat radhë. Specat tashmë janë gati, edhe qepa në zjarr ka marrë një kaurdisje, shtojmë specat. Shtojmë pak kryp në speca dhe do t'i bëjmë edhe specave një kaurdisje. Kemi dy domate. Janë të një madhësie mesatare. Domate do t'i krym të kërgrirë si perimeve dhe do t'i kthejmë në pure. I pastrojmë domatet vetëm nga pjesa fundore. Dhe pjesën tjetër e grim të gjithë në grirës. Edhe domatet tashmë janë gati. Këtu kam mishpule, mund të merrni pjesët që ju dëshironi, unë kam kofsha pule, i kam zirë dhe i kam shkoputur nga kocka. I coptojmë në pjesë të vogla. Dhe mishi tashmë është gati. Specat në zjarr kanë rënë nga volumi dhe kanë marrë një skuqe. Shtojmë mishin e pulës. Një kaurdisje për 5 minuta edhe mishit. Dhe më pas do shtojmë purenë e domateve. Do ta lëmë në zjarr deri në momentin sa të avullojnë lëngjet e domateve. Këtu kam 2 filxhan të çajit me bullkur, e lajmë bullkurin ujë të bollshëm dhe e lëmë të kulloj. Edhe disa domate pomodorini, i ndajmë në 2 pjesë të kemi gati. Mund t'i shtoni edhe bashkë me domatet e grira, domatet pomodorini, por mua më pëlqen t'i jenë pak të dukshme në gatim. I shtuam në tenxhere. Shtojmë edhe bollgurin e lar, janë 2 filxhan të çajit me bollgur. Sa po të përthithen të gjithë lëngjet edhe të bullkurit, do t'i mbulojmë me lëngun e mishit dhe ujë. Kemi 2 filxhan të çajit me bullkur dhe në total unë do t'i shtoj 6 filxhan çaj me ujë. 2 filxhan unë i kam me lëngë mishi dhe 4 filxhan të tjerë po i shtoj me ujë. Rregulloj masën me kryp. Do t'i grim piper të zi, një miks erzash. Do t'i shtojmë edhe një tufë me majdanoz. Dhe do t'a lëm të zi në avash avash deri sa të përthithem plotësisht lëngjet në tenxhere. Nëse bullguri zjen shumë mirë, atëherë do ju pëlqej edhe shija. Në këtë moment është gati, e fikim zjarin dhe e lëm të pushoj për 10 minuta. Mbas 10 minutave shikojni gjendjen e bullgurit me perime, duket perfekt. E shërbejmë kështu të ngrotë.
dhe ju bëftë mirë nëse e provoni. Ju falenderoj që më ndiqni.